Referuar statistikave të policisë së shtetit, në 4 muajt e parë të vitit në vendin tonë janë regjistruar 570 raste me 610 autorë, nga të cilët 202 janë arrestuar. Nisur nga denoncia e popullsisë, qarku me numri më të madh të denoncimeve për dhunë në familje është ai i Tiranës, i ndjekur nga Durrësi, Fieri dhe Vlora. E njëjta panoramë ka qenë edhe vitin e kaluar. Gjatë vitit 2023 janë evidentuar dhe trajtuar nga policia 5.064 raste të dhunës në familje dhe krimet të tjera në marrëdhëniet mes tyre. Por jo të gjitha rastet ka qenë serioze. Vetëm gjysma e tyre, konkretisht 2.334 raste të dhunës dhe krimeve të tjera në marrëdhëniet familjare mbritën në prokurori, ndërsa në pranga ka rënë 699 persona. Agresiviteti brenda familjes vitin e kaluar ka hana tjetër shkaktoi dhe disa viktima. Për shkak të marrëdhënieve familjare gjatë vitit 2023, humbën jetën 9 gra dhe e vajza. I lartë ka qenë numri i urdhrave të mbrojtjes, ku ka pasur 2730 kërkesa dhe 150 raste kur urdhi mbrojtjes është shkelur. Ajo që bie në sy është se në Durrës, qarkun e dytë më të madhin në vend, çdo ditë gati policia e Durrësit jep njoftime zyrtare për ndalime të arrestuarve për raste të dhunës në familje.